Varfëria në Shkodër vazhdon që të jetë e madhe, por numri I atyre që kërkojnë punë në drejtorinë rajonale të shërbimit të mundësimit është rreth 5600 persona. Në lidhje me personat të cilët vijnë pranë zyrave të punës, numri normal që duke qenë se ne jemi një qark me një papunësi goxha të lartë, por në lidhje me shifrat që nisi zyrë pune, nuk është se janë të larta sepse flitet për statusin e punë kërkuesve të papunë. Personat të cilët vinë për çdo muaj dhe kërkojnë punë pranë zyrave të punës janë 5263 punë kërkues të papunë. Por përveç këtyre punë kërkuesve të papunë vinë edhe persona të tjerë civile të cilët kërkojnë punë. Problemi është sepse në përgjithësi janë persona të cilët nuk janë profesionist, më thonë që nuk kanë formimin e duhur, personat të cilët janë në moshë relativisht të lartë, mbi 45 vjeç dhe është vështirë. Aktualisht në drejtorinë tonë janë 270 vende të lira punës. Të rinjtë kërkojnë kryesisht të punësojnë në institucione publike, gjë të cilën drejtoria Zmijani nuk e quan normale. Nuk po them që nuk pranojnë të regjistrohen, sepse një person I cili nuk pranon të regjistrohet si punë kërkues si pa punë është sepse është në punë. Por mund vinë edhe persona të cilët janë punë, por kërkojnë një punë më të mirë, pavarësisht se rastet janë më të rralla, por ekzistojnë. Vinë të rinjtë, të cilët kanë marruar shkollën e lartë, por pavarësisht se sektori I telemarketingut vazhdon të ketë kërkesa për punë, nuk dëshirojnë të punojnë në një sektor tillë, shumë të ri kërkojnë të punësohen në institucionet publike dhe më duket I diçka jo normale. Viti 2017 që sapo ka nisur pritet që të ketë një numër më të madh të punësuarish. Bizneset juridike do vazhdojnë të kenë kërkesa për programet e nxitjes, duhet I bëjmë edhe ne vetë një sensibilizim, por prandaj kemi përdorur edhe televizion, një sensibilizim më të madh për subjektet fizike në lidhje për shtim sepse subjekte fizike dihet që numri I subjekteve është shumë më I madh për shtimin e punësimeve. Kryesisht të regjistruar si të papunë janë moshat e mesme, duke qenë se nuk janë të preferuar në tregun e punës në Shkodër.